Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Nuk ja doli dot, u lutën shumë për të, sa e trishtë mjekun e njohur e mposht Covidi. Ndëron jetë mjeku I njohur endokrinolog Geron Husi, lajmin e konfirmon në rrjetet sociale mjeku Tritan Kalo, mësohet se mjeku Husi e humbi betejën për jetën me Covid-19 në moshën 50 vjeçare. Mjeku ishte dërguar për kurim në Turqi, por nuk ja doli dot. Postimi plot I Tritan Kalos, ko covidiane, 13.3.2021, e pa besueshme, por dhe mshurisht e vërtet, SARS-CoV-2, COVID-19, edhe kësa here koditi ti nëzisht. Armatës së maltembardhëve nga sot e tutje do t'i mungoj një antar I shuar I saj, doktor Geron Husi, goj ëmbëli, zemërmadhi, mendjen drituri, buzagazi, fjallëpaku dhe punë shumë si a I. Vinte kur doherë të ne në infektiv për konsultat endokrinologjike, e silte kur doherë me vete një flad induktues të optimizmit jetësor, I kthjellët I sakt e profesionalisht I përkryer në çdo gjë që bënte. Kam mbi 30 vite njohje personale me doktor Gerin, ndaj edhe tash që po hedhë këto fjalë në Facebookun tim, ende nuk më besohet se ky është takimi im I fundit me të. Buzëqeshja, optimizmi dhe humori yt do të mbeten për jetësisht të skalitura në mendjen time, doktor. Matildës dhe Ergit ju shpreh kushëllimet më vëllazërore, të bëhen të fortë dhe të jenë kurdoherë krenar për mjekun, bashkëshortin, babain dhe kolegun ton shëmbullor, doktor Geron Husin. U prehsh në paqen e përjetshme, mik. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.